Jemi përpara një investimi 430 milion euro. Është paguar 35 milion euro, por nuk kemi incinerator. E qartë është që kur bani radhës për këtë aferë, po bëhet gati me shpresën që të shpëtoj koka kësaj afere. Ne kemi filluar punimet në të pajisur me një deklarat paraprake punimesh. Për shkak se dhe Bashkia e Tiranës ka qenë dakord dhe Ministri i Financave. Komisioni timor parlamentar i kryesuar nga Jorida Tabaku po vazhdo me insistim hetimin. E ndërsa deri më tani, kemi vetëm një ish-ministër mjedisi brënda në burg për këta afer të madhe korruptive, si që akuzon Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Deputetet e opozitës kanë shkuar për të kontroluar direkt në teren investimet, përveç se po kontrollojnë dokumentat zyrtare. Ata po shikojnë se përse qeveria i ka dhënë vetëm një kompanie të tre incineratorët në shumën 435 milion euro. E të gjitha këto para janë programuar të paguen nga buxheti shtetit. Nuk kemi incinerator. Është paguar tarifa incinerimit, por nuk kemi incinerator. Sot që gjithë e shikojmë që kjo është një aferë korruptive jo vetëm në procedura, jo vetëm në një rritje të kostos që nga 90 milion shkoi në 430 milion euro, por është një aferë korruptive edhe në zbatimin e saj. Hetimet do të përballen javën e ardhshme me kryeministrin Edi Rama, zëvendës kryeministrin Arben Ahmetaj, me sekretarin e përgjithshëm të kryeministrisë Angela Gaci, me ish-ministrin Damian Gjiknuri dhe një numër zyrtarësh të lartë, paruar këtu as kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliaj. Të gjithë këta do të jenë live përpara Komisionit Hetimor Parlamentar dhe po ashtu përpara publikut. E ndërsa mazhuranca këtë skandal po mundohet ta mbyll vetëm me prangat e Lefter Kokës, por s'pak nuk do të ndaloj deri këtu. Me sa duke do të rritet niveli kokës së peshkut që do të hahet dhe pasi Komisioni Hetimor Parlamentar të mbyll hetimin e plot. Qeveria dhe deputet të Partisë Socialiste nuk donin ta zgjasnin afatin e këtij Komisioni Hetimor Parlamentar, por ndërhyri fort ambasadori amerikan i Yuri Kim dhe ambasadori i Bashkimit Evropian Soreka, të cilët kërkuan pranë mazhurancës se duhet zgjatur afati i hetimit siç kërkon Partia Demokratike. E nëse Lul Zimbasha e çon deri në fund këtë hetim, dhe nëse SPAK nuk kesh për të rritur nivelin e arrestimeve, atëherë mund të themi se Basha fitoi një betejë reale me qeverinë e Zotit Rama. SPAK-u i bëj thirrje mos të presë që Edi Rama të shkarkojë ministrin e radhës, pastaj të arrestojë. Interesi i parë i Edi Ramës është që ONM-ja mos të ekzistonte më, sepse kjo legjendë dhe kjo LP-n, siç e keni parë, e ka futur në klap total. Gjithashtu mësohet se SPAK po insiston për balli Interpol që të kapen dy drejtuesit e kompanisë private, të cilët janë arrestuar përpara se të dilte vendimi i prokurorisë për arrest. E nëse ata kapen dhe sillen në Shqipëri, ata do të tregojnë emrat e atyre politikanëve që janë pas tyre dhe mund të pendohen duke rrëfyer krejt skemën mafioze se si do të merreshin nga buxheti i shtetit 435 milion euro. E ndërkohë hetimet janë përqendruar më shumë tek inceneratori i Tiranës, pasi këtu do të jepet shuma më e madhe në euro, nga e gjithë shuma prej 435 milion euro. Mësohet se Jorida Tabaku ka në dosje krejt dokumentat e këtyre pazareve dhe vendimeve qeveritare pavarësisht se ka lëvizje për të pastruar dhe hequr nga dosje disa shkresa. E nëse kjo dosje jetohet fort dhe me drejtësi nga SPAK, do të kemi surpriza të mëdha në mazhrancë po ashtu dhe në politikë. Burimin brenda Partisë Socialiste flasin se një zyrtar i lartë në PS, që ka poste të rëndësishme mund të jap dorëçen përpara se të thërrasë SPAK-un.